Andaj duhet të përqendrohemi dhe të bashkëveprojmë shumë më tepër në çdo nivel. Se kjo e historive të zullumqarëve është vetëm një pjesë. Dhe fatmirësisht, jo pjesa më e madhe e problemi, po është dhe historia e shpejtësisë, historia e aftësisë, historia e gjithë energjisë që duhet dhënë në dispozicion, çdo nivel, për të luar reformat, për të përmirësuar qeverisjen, qeverisjen qendrore dhe qeverisjen vendore, për të fuqizuar dhe për të zgjeruar komunitetin ton politik, për te partisë, sepse 1000 herë e kemi përsëritur, partia jonë është më pak se 100.000 veta, votuesit tanë po i afrohen 1 milionëve, dhe ne duhet ta shikojmë këtë bashkësi votuesi si komunitetin tonë, jo thjesht si radhën e dytë me shumë numra të mbështetjes për ne. Dhe jetojmë në një kohë shumë ngarkuar. Europa nuk është në luftë vetë, po është e përkushtuar me gjithsej, me të gjitha problematikat që ky gjithsej kërkon të përballesh, që në luftën e Ukrainës të triumfojë drejta ndërkombëtare, jo padrejtësia, një agresioni brutal ndaj territorit një shteti sovran. BE-ja është një fazë ndërlikuar, plot me oportunitete të reja, por dhe me rreziqe jo të vogla. Dhe këtu më e rëndësishmja për ne është se BE-ja është një proces reflektimi pozitiv ndaj rajonit tonë, për cilin ne e kemi luajtur, po e luajmë, do e luajmë rolin tonë shumë aktiv. Rajoni është një udhkryq të ri, me dialogun Kosovë-Serbi në një tjetër qërsokak, me situatën jo të qëndrushme politike në Malezi dhe Maqedoninë e Veriut, që është një situatë dramatike, mes domosdoshmërisë strategjike që të kaloi sprovën e ndryshimeve kushtetuese, në funksion që të vazhdoi negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, dhe populizmi taktik që kërcënon me verbëri pikërisht ecurinë europiane të shtetit fqinj. Bosnia e Hercegovina po dihet, se në çak kompleksiteti të rrezikshëm gdhije dhe ngryset për ditë, Shqipëria është sot pozicion e vetë më të mirë ndonjëherë, në Europë dhe në rajon. Por duhet vazhdoj me ritme të reja të fuqizohet së brëndshmi, duke hedhur hapa të tjerë, hapa të mëdhenjë për para, me një sens shumë më të fort, krenarie kombëtare në përballimin e sfidave të reja të zhvillimit, me një vedije më të madhe kolektive për ndryshimet jo të lehta që duhen bërë sot, disa drejtime, arsim, po vazhdojmë ta lëmë situatën në këtë disbalancë totale, mes kërkesave që ka kjo ekonomi dhe ky treg dhe inercisë të gjithë në përgjimnazë. Sistemin e financimit të ekonomisë, politikat sociale me radhë gjitha tjera të mos i përmend, por me fokus shumë të madh në objektivat jetike afatmesme. Shqipëria 2030 duhet jetë obsesion në mendjen dhe në veprimin e kësaj partie. Nuk kemi ne punë fare me të tjerët. Me tjerët, s'flas për njerëzit, s'flas për tjerët në këtë arenën. Une nuk kemi kundështar. Asnjë punë. Dhe nga ana tjetër,
jemi shumë të ekspozuar ndaj rrezikut që të na duket se jemi mirë. Jo, më nuk jemi mirë. Ne të parët duhet të kuptojmë këtë. Ne mund të themi mirë dhe mund ulemi për të lënë stafetën kur të arrim majën e Shqipërisë 2030. Vetëm atëherë.